Është bërë tradit tashmë që Bashkia e Korçës të organizojë pritje për ditra mësues pensionist me rastin e festës së tyre. Duke uruar jetë gjatë dhe shëndet, kryetari Sotiraq Filo i ka falenderuar për kontributin e tyre të çmuar në përgatitjen e brezave të tërë. Ne kemi zgjedhur tashmë prej disa vitesh që ta festojmë këtë ditë duke u mbledhur së bashku me mësuesit që kanë dalë në pension. Pasi jemi të sigurt që mësuesit që janë aktiv, që shkojnë sot në shkollë dhe japin mësim, i marrin urimet në mënyrë të drejtë për drejtë nga nxënësit e tyre, urimet dhe tufat e luleve, ndërkohë që mësuesit që kanë dalë në pension, unë jam përsëri shumë i sigurt që kanë marrë sot urime nga ish nxënësit e tyre, mbas edhe buqeta me lule, por ne si bashki kemi zgjedhur që këto buqeta me lule në mënyrë të dedikuar t'ja u japim juve sot. Ja u japim juve sot në shprehje të mirënjohjes dhe të falenderimit të thellë për kontributin dhjetrave vjeçar që keni dhënë në edukimin dhe arsimimin e brezit të ri. Nikola Pipa, mësues në pension, shprehet mjaft i kënaqur me arritjet sot në arsim, arritje të cilat tha ai ndjeki me vëmendje. Vendimi për hapjen e shkollës së parashikimit në Korç u mor aty në shtëpinë e patriotit të madh shqiptar Oranu, Papallambro Ballamaç. Dhe pranë vatrës së tij unë blodhën patriotët më të mirë korçarë, Alo Vedi Shtisa, Jovan Cicko Kosturi, Oran Pojani, Kunati Alo Vedi Shtisës, Spandeli Sotiri, drejtori arsim i shkollës Shqipe dhe i dërguar nga Shoqata Drita e Bukureshtit, kryetari sa Efti Marko, i cili kishe ardhur me parat e milioneri Anastas Lakshe Avramili për të hapur shkollës Shqipe. Prandaj, në këtë festë jubilare, unë ndjem krenar në mënyrë të dyfishtë për kontributin tim të madh që kam dhënë për arsimimin dhe edukimin e brezit të ri, dhe në të njëjtën kohë, ne gëzohemi me gjithë zemër për suksesin që arrin reforma në vendin tonë. Mësuesit në pension janë uruar edhe nga prefekti i qarkut të Korçës Ardit Konomi, kryetari i këshillit të qarkut Ana Verushi, kryetari i këshillit bashkiak Ilir Bajlozi, të cilët kanë trokitur gotat me ta, duke përcjell edhe urimet më të përzemërta.